Presidenti Serbis Aleksandar Vučić ka postuar në Instagram një video provokuese nga festa e tij pas shpalljes së fitores së dieshme në zgjedhjet lokale. Aty shihet djali i tij Danilo duke i kënduar këngë nacionaliste Kosovës. Në videon publikuar nga Vučić shihet një grup gazmor i ulur në një tavolinë me ushqime të botshme. Të mbledhurit këndojnë këngën: Jam djal nga Kosova, kam lindur aty poshtë, ka rritur ëndra, jam djal nga Kosova, jam krenar për të. Kam lindur aty, aty do të mbetem. O bozhur o simbol, fushat e Kosovës, thuhet në tekst. Djali i Danilo dhe vëllezërit e mi, rrofë Serbia, ka shkruar Vučić. Zgjedhjet lokale u mbajtën në 89 qytete në bashki. Listat rreth Partive Progresive Serbe i fituan në Beograd, Niš dhe Novi Sad. Të gjitha listat e SNS-s dhe partnerëve të saj të koalicionit në zgjedhjet lokale mbanin emrin e presidentit Serbis Aleksandar Vučić, Serbia Nesër, në cilën opozita e pasi kishte përdorim dhe konflikt interesi, duke qenë se kushtetuta e përcakton krerin e shtetit si president të gjithë qyteteve. Zgjedhjet lokale në Serbi u përsëritën pas atyre të dhjetorit, pas akuzave për vjedhje votash dhe pamundësi për të krijuar një kuvend të qytetit dhe një pjesë të opozitës. Bojkotoi zgjedhjet e djeshme. Dita e zgjedhjeve u shënua me incidente në qendrat e votimit, nga qendra e thirrjeve të SNS-s, Gaz Locjellës, përplasje deri tek pengesa e qytetarëve për të votuar për SNS-n, sjellja e njerëzve në qendrat e votimit me autobus.